O zaman. Gideceğiz. Sifya'da. Mira? He. Ja, co aš sam erdo, bro? Co vajš te mil perdi, ja? Vaj lest. To se još ti da prav. A mu idem gnej? Ja, rot lezam greva. Skamađu mi. Skođem, va? Me ba, zžon ča gan, ba. Po ne se cesna tako si Romeo. Ha? Ne cesna tako si Romeo. Čuš si upakaj? Me dore, me či. Ne me njës. Čem to diferencë? Ka marrë dhe një të ndryshme në këtë shtë. Oh my god! A ty, Rola! Qa parfumi është kjo? E ka të mirë këtë parfumi. Prit, afron fakt se unë jam e kësumë. Parfumi është qita, vetë deodorant në që. Ose je tip që mban në lëkur. Jo, jo, e ka i parfumi edhe kjo dhe Graciano. Ka i parfumi kjo se cili që kërë në një. Në është ta, kjo është të nga e vërë. Në është ta në trupin që e lyrë. I baske. Shambona të trupit. Ej! Kudes, kudes? Pa, të një dirë. Kludna që e zonin, kludna. Ashtë, ja të ashtë i dirë. Lajna, kludna. Po ikë se ti në lajna, ku je ti? Ku fjeta. Vau. Anja! Shari, dio, dio. Kludna që e a zonin. Kludna që e a zonin, kludna. Sikur s'ka qeni asht. Kludna! Bredushti. Që po ngon zemë? Gjesi. Ke ka kom të ta? E ke qa kini të zemë? E, ben, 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 amon! Po du. Po du. Sa më lagim më dhe? Ja, aj që vijat të përmën. Sa e ti e? Sa e ti e? Do të tërë, që? Në shumë. Atere! Po ka zdi qik të orë shëpa. Good morning, Instagram! E di që më në në në... Shprejen për sot për Instagram që kam rënduar. Në fakt, kam ja dy dit që po e them. Po kisha telefonin në dorë. Do kisha postuar në story. Pasë në ndjekësi dhe mi. Instagrami i Gjoni Bani Vesh. O, dhe mbarë ku shpreja ta ime. Lutë shpreja për sot. Për good morning Instagram. Për tjerë ta rufisi që këtë kafe se dua të mëzorëm. Kjo ishe? Kjo ishe? Shpreja për sotët. Qa të loj gjërje të quditshme që shikoni nga sotë në vazhdim në këtë shpi, në gjarje, në dovira, dinamika, ju lutem, vini hashtagun e ri që duhet të dali nga sotë e tutje, hashtag efet e finales. Zemra ime. Efet e finales. Hashtag. Zemra ime ti. Le të shpikim hashtagun e ri Instagram. Hashtag efet e finales. Shkri meritore. Për qa dojnë do vire, të quditshme që ju bëmë në shqipje. Se për që e ka shumë të kërë? Pa e një mënë. Shumë më bëllqem. Kënaj gjëmë të këngë? Kënaj gjëmë të këngë? Jo, ti shti veç, në qëte, në gjitha. Mirë për do këshonë është për mas, e për para. E kënonë këtë të pjesën edhe kësho. Unë këte e vërë shumë. Po të shyri buste dhe fustanën në ljara. Zënat po për ngara, unë për mas, ti për para. Nuk është për kërë. Se më për të thëmë krejnë ka e para, mi për do kërë shonë është për me, e për para, për mu i prejnë. Gjithë jetë a ime ka që një gënjeshtër, që mënoja që e ka për gara me makina. Po të këshyri buste dhe pustani në ljara, gjënarë për më ngara, unë për nashtë të për para. Po të këshyri buste dhe pustani në ljara, për nashtë të për para. Po qartiti është për një? Krejt menojnë që është për kërë, është për kërë, është për mujnë prejnë. Për muajnë prilë. Për dinaj.
Jo, po ne i se kuptohet kështu po se ç'thua. Po plaçin syt në mos plaçja menduj që ka është për po e di. Ashtu mendoni. Ashtu mendojnë të gjithë. Por po të kshirë busë, pustanë në njara. Ndo është të ndonjë e. Me legata, për? Edhe gjithë mund. Dhe njofte. Edhe kjo është. Hajde, Rotre! Po të kshirë busë dhe pustanë në njara, zë në natë. Kjo është një gasi, për në njara. Po qa ishe në qemë, bro, mo e gda? Ceno. Qa ishe? Qa ishe në brëm, në qef, qef? Po, nuk ishe shumë qef, po më zgjuan edhe fillova bërë e qik më bet. A, okej. Se qeshje. Më qeshje. Së t'kisha pa ashtu. Ke munguar, po kam qesh pesh. A, okej. Më pëlqen qesh, me thonë drejtë. Êshtë një nga gjëre që ditë bëjt më mirë. Vjen mirë. Mirë për ty. Më vjen mirë që të vjen mirë për mua. Mirë për ty. Po pra. Për ty, gjithmonë. Me tjetrin meremi gjithmonë, asirë me vetën. Mirë është për ty, se ti po qesh. Po meru me vetën atë qonë. Pa i gjithaj qef. Dhe pa të vetën, nuk e një meru me vetën atë qonë. Ma të rego, e kda. Qa të mungonë, se... I bëjmë... Kodela, ku të njështë noshë, moj! Zgjidhje, gjithë qka jështë. Na trego qatë mungon në egra se i bojmë zgjidhje, gjithë qka jesh. Qa the? Na trego qatë mungon, se i bojmë zgjidhje, gjithë qka jesh. Ti shif zgjidhje dhe tu, amër burë. Po na trego, se s'pësht more. Ti mi ke bo zgjidhje të mua, limuzinën, ma ke qumë, do ma qosh kur të dalë, avokatin do ma pagur, që tjetër? Kërejti kena. Unë të ndimoj të me nëjë gjë. Me listë. A? Agregat. A, jo po urna. Me listë e ki. Uenç mund të thuash ose ëngla të preft. Pamsoj unë, se Julit kam thënë tjetër gjë, nuk bën ajo, është kak. Ne kemi ndryshe. Këtë që po të them unë mund ta përdorësh. Kur të mungon buzëqeshja, po. E kam një listë. Po lista jam. Unë nuk funksionoj me lista. Lista jam shumë e gjatë. Nuk funksionoj me lista. Vetëm bën tek, pam. Buzëqeshjen mua na sjellin vetëm njerëz pozitiv dhe njerëz pa mëshiro. Sepse me shtyllë kurrizore, si punë Gracianos. Sepse po erdhu ndryshe për Gracianon, erdhu shtyll me shtyll, her pa shtyll. Unë ndryshoj mendje shumë shpesh. Kështu jam. S'po di edhe as ku jem. Kështu jam zemra. E ke humbë çe ekuilibrin. Po bi, rash, më mbani, o zot më mbani. Bamani, amani. Qeshë shumë tutë. Graciano, po bëjmë të ashtë theme për të ti, qeshë shumë tutë, Lali. Shumë ke. Do të anëgulloshës. Shumë ke. Ose po të duroj e të të gërë. Dëmë dhënë, të vjen turp të qeshësh me ty. Se kuptova shumë shka nga e qeshë me e gdesh. Regulloj që? I mungon diqka. Kuptova e nga që të mungon diqka. Qik më pak? Nga e qeshtja. O, vdeksha unë kur kupton ti gjëra. Vdeksha unë për menjen tate. Vdeksha unë për ti, o teta. Në një kanal u i si ke qënë? O, teta, ime ti. Në një kanal, këllëshu? O, teta, ime ti, për ku e lonë e tete me posë. Këllëshu në një kanal? Në i mungjes njëtë. Vesh më kalëzat e fëtësat.